A janë më shoqe bashk Bora Zemani dhe Jonida Maliqi pas ndarjes nga vëllezërit Veshaj? Po thuaj se u nda në të njëjtën periudhë. E kemi fjalën për Bora Zemanin dhe Donaldin, por edhe për Jonida Maliqin dhe Romeo Veshaj. Ishin dy nga çiftet më të përfolura të showbizit shqiptar, të cilët pëlqeshin shumë nga publiku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por edhe komentoheshin për shkak të diferencës së moshës që kishin, si dhe për marrëdhënien që ato kërkonin të mbanin të fshehtë, por ashtu siç u lidhën, edhe u ndan. Por le të kujtojmë shoqërinë që kishte Bora me Jonidën. Ato shiheshin dhe shkonin shumë njëra tjetrën dhe mendonin se shoqëria e tyre do të ishte edhe pas ndarjes me të dashurit, respektive, por me sa duket, jo edhe pse nuk ka dalë asnjë lajm që të konfirmoj. Ne kemi dyshimet tona që ato nuk flasin më me njëra tjetrën, por përpara se të largohemi, ju falenderojmë për komentet tuaja dhe pëlqimet që na jepni. Nëse dëshironi sërish të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar, por jo vetëm, do t'ju lutesha të shtypni butonin e subscribe dhe të klikoni në zilen anash për t'u lajmëruar me videot më të fundit që ne postojmë. As e haruam, lëreni dhe komentin tuaj, faleminderit! Thank you.